keni punu në Zrafilla, keni shku mrenda, apo si ka qenë puna juaj aty? Në Stantar ka punë. Në fillim kur keni? Puna ime, unë kam fillu mas pari si inxhinier, kam fillu në resorin e mirëmbajtjes, minierës. Aty ai resor ka një numër të madh të punëtorëve, elektricista, agitator, ndërtimtar e kutadione. Unë kam punuar si shef i përgatitjes teknike të elektrikës njëherë në fillim, mandej mirë po gjithsesi 6 muaj kam qenë praktikant. Edhe s'ka pas ndryshe në shtatën e praktikant, është dashur me krye gjithsesi me shkue si praktikant, veç ki me shkue edhe me e përcjell gjendjen, me përshkrua gjendjen, me studiu gjendjen, edhe në një farë mënyre me u njoftu me gjitha rrethonat, posaçërisht duhet me u njoftu me rrethonat, me ato kushtet e mbrojtjes në punë. Mbrojtja në punë është një segment më i rëndësishëm, segmenti më i rëndësishëm tek minierat. Në çdo kund, çdo ndërmarrje, mirë po tek minierat do një përkushtim të veçantë. Mandej jam bo si drejtues ose shef i shërbimit elektrik, mirë po minier është dashur me shkuar. Jo çdo ditë, mirë po her pas here. Aty është trajtuar si vend pune që duhet me shkuar minier. Ju kur keni fillu 74-ën, atëherë u bë edhe kushtetuta. Po. Ka qenë si një kohë më e mirë, po mendoj. Po. Po njëkohësisht edhe ka ekzistuar gjithmonë ajo që trepça gjithë po punon për dikon tjetër, jo për zhvillimin e vendit tonë. Çysh është mendimi juaj për çdo? Çysh e keni bërë? Po me të thënë drejtën, trepça derisa kam shkuar, kur kam shkuar unë vetë atëherë ka pas filluar kodrat, në fundit unë kur kam shkuar në qatë kohë në Trepës, i vetëmi inxhinier i diplomuar i elektroteknikës në Trepës, për shqiptarëve kam qenë unë. Se thash për shoqëri ka qenë zyrtare të tjerë, mirë po inxhinier i elektroteknikës në Trepës, në krejt kombinat në Trepsa, kam qenë i vetëmi unë shqiptar. Sa i përket pritjes edhe respektit të punëtorëve, është për çdo lavdat punëtorëve shqiptarë. Nuk ke mujt me hasë, me diçka në prit me pa të kodra shqiptare që po shkojnë. Ma unë kam filluar me të madhe me arë kodra shqiptare. Kur kam shku unë të gjitha, mos thëmë për tjerat, mirë për të gjithë brigadirat, si brigadira, mjeshtrit kryesor i kanë qitë si brigadirat të brigadave të caktuara të punëve. Gjithë brigadirat kanë qenë sërbë. Tek ma vonë dikur kanë fillu me arë shqiptarë. Dal nga dal ata të tërhek për të shkaqe punë, për shkaqe të caktuara, ndoshta edhe nuk më ishin me dërue që dikush tjetër me komandua, me kërku punë për tyne, edhe disa shkëshin në për Serbi, disa shkëshin në pension apo shkëshin të mund tjetër edhe qashtu. Dikur ma vonë u bon gjithë brigadia shqiptarë, edhe gjithë odhejtat ata shqiptarë. Në atë kohë është punu mjaftë, është punu në Trepës, është punu me përkushtim, është punu me vullnet. Me të drejtën, unë kam punu edhe mas luftës, se di ka na hupja i vullnet për fatë keq. Është për keqare, po na largu, na hupja i entuziazëm. Kur ka fillu ajo gjendja pak ma e keqe dhe me pa që po shkon të poshtë, po bëhet ma keq? Deri pej 74-ës, po thëmë, çdo herë shkon të ma mirë, deri në 81-ën, deri në 81-ën. Mas jo bon demonstratat, 81-ës, veç, edhe pse ne ishim shumë kodra, nuk së jepshëm, nuk u dorëzojshëm kurse, mirë po u pajke ajo tendenca që veç kanë hy. Unë kujtoj një rast, për shembull, kur u dashke me i denue demonstratët e 81-ës, u dashke me denue, ishin prej komiteteve, prej atje
krahinë që përpara, edhe duhet me i denue, ka qenë një farë Miloš Vujaković, ai erdhë dhe duhet me i denue, aty u gjendë njeni që duhet jo, një tha, kemi rast, për shembull kur ka lajmëruar njëri, i kanë dhënë njerit pushim, njëri që ka qenë demonstrata, i kanë dhënë pushim me pagesë, e ai në Burg. Bajgi është marrë për demonstrata në Burg. Do të thotë që ka pas qatë Veç tash duhet e prorin e tina, unë i qova e thashë, në ka dole. Duhet me spjegue, me sqarue. Nuk mundet ai me shfrytëzu pushimin, edhe në qoftë se e ke dhënë, nuk mundet me shfrytëzu pushimin kur është në Burg. I pushojnë pushimin. Ai u qua tha, tha na rreth aty, ai Miloš tha, ka më përgjigj çaj që ka dhënë. Nuk di sa ja ka dhënë atë pushim ajo. Ka më përgjigj sa çaj që ja ka dhënë pushimin, ba kof çaj tha edhe ai drejtori kryesor që ishte Minierës. A keni marrë pjesë edhe ju të Jo. Me të drejtën, pe Stantorkut nuk, qashtu patën blokue Stantorkun, që nuk ka pas nuk ka pas, veç disa individ qëërkon këtu, se nuk ka pas në demonstrata. Në rrëmasërin e konë një 3 vetë, edhe që të 3 i kanë pas denigrove, se mund e denume. E dim që janë edhe disa 2 marshe që janë organizu prej minatorëve, që kanë shku deri në Mitrovic, edhe 2 t'i ka qenë pëndohë deri në Prishtinë. Këto janë ma vonë, ma ndej mas të të një nëstash, veç filluan dal nga dole, ata hap pas hapi, u pajke për çdo ditë që dojnë me thjesht me shu krejt ajo që ka u kriju me vitet tona, me shu edhe me rikëthyje edhe njëherë atë regjimin e dominimit total të serbëve, derisa filluan edhe me bon rrimet e kushtetutës, u bon debati kushtetutës atëherë organizuar, i thëshin debati kushtetutës, se njëherë filluan me mitingje serbë, me mitingje duke e gjuhë vllaq e mi gjithë për me bon dominim sërbë në, jo veç në Kosovë, po kryesisht ashtenti kryesori është në Kosovë gjithsesi, po edhe në Magzija, në Kosovë, në Vojvodinë, në gjitha anë, në mënyrë që me bon të atë Serbinë e madhe që është planifikim Miloševiqi, atëherë filluan ato tubimet, atëherë shpallën ata bajegi debatin kushtetues në mënyrë që në një farë mënyrë me na shti friken, edhe mos me guxu kërkush me shpur me nërru kushtetutën. Në atë kohë, më kujtuat fare mirë, dikun në 7 orë apo 8 orë, kanë ardhë Burhan Kavaja, Azizi, kanë qenë Burhani drejtor i Minierës, Azizi ka qenë drejtor general, kanë pru këtë Riza Smakën, edhe Halit Muharremin, 2 jurista, me na spjegue çka është puna e kësaj ndryshimit kushtetutës. Ata veç që nuk na thanë, qënu se na hangër dreqi. Me të drejtën, aty morën një mesazh shumë të fortë që duhet me bon që mos se kjo është... Cëllën vetë kjo para... Kjo para demonstratave, para marshi, para krejt, kjo 88-ën me në muajin shtator 88-ës. Atëherë, na kemi filluar me u përgatit edhe me bisedu, thjesht me diskutue edhe me kundërshtu me çdo kusht ndrimin e kushtetutës, jo degradimin e nivelit Kosovës, jo degradim, po avancim me kërkue. Duhet me pas avancim, se jo degradim. Edhe dojmë me konë barabart me gjithë popujt tjerë të Jugosllavisë, sikur që është Serb, Kroat, Macedon, Sloven e tjerë. Shpesh thuhet minatorët e kanë mbrojt kushtetutën, nuk e kanë mbrojt kushtetutën, po kanë mbrojt pozitën e shqiptarëve, me që e barabart kanë kërkuar barazi të shqiptarëve me popujt tjerë në Jugosllavi. Ajo ka qenë esenca e krejt asaj. Edhe në ato tubime gjithherë kemi biseduar, edhe një herë në ato tubime e kemi lavdru pak a shumë titën, jo për diçka tjetër,
se që ashtu morën vesh, vetëm me ngrit pezën në mes kroatëve edhe të reagojnë. E dishëm që sërbë nuk më jebojnë lavdërimin e titës. Edhe aty kanë me reague, e kemi përmen edhe titën e ka unë së të drejta, titën ju përdeni më nëjë marrë ato se mandej nuk ato kaluan, është marshi për Prishtinë, marshi minatori me 17 nëndorë, 1988, marshi ka fillu pej minjerë, pej stantorkut. Atë ditë nuk kam shkuën punë me mëngjes, për arsye se kam pas me qunë një fëmijë të mjeku. Më ka thirrë me telefon një bashkëpunëtori imi, tha se punëtorët po dojnë me shku për Prishtinë. Kam shkue, jemi bashkangjit, me të thonë drejtën, kur i kom pas dothën, atë pucën, kam atë cullak, i kishë dojnë nëndorë, ka qene 17 nëndori, ma pa patraba, është bërë, dika kështë e bërë, edhe ftoftë ishte, edhe ashtu dothën e deshën me ato rrobet punës me atë, kur i kom pa, s'ma ka marrë me që kam në mujtë me shku në Prishtinë, po dhe me shku në Prishtinë kom, ma një bret jem, se s'mu në Prishtinë kom, thash pasha zotë, hali të shqyëm një që ka bojmë, se në Prishtinë mos u afru një punëtor, më tha, ti sa puna thuë, drejt me thonë, sa do këtë do të dito, kësha një farë ndikim, sa borhoni, po thëtë shkoni, apo thëtë, po, ersi. Esni thash, duke di shaun qysh është situata dhe në detalje, mirë, po e pash që se isha mos po mujnë këtu me të buë, se thesha nuk më shkojnë kam. Mirë po, ata ndoshta ma tepër i nëzitën në disa vena që i kanë nalë, që i nalën të i nalë të mundu me i këthyje, e tha qaq ma shumë unë nëzitën, edhe dhe dikun mëngjes i njësë tu, mëngjes në 7 diçka, atje kemi rrit ka ora 3. Më kujtohet fare mirë kur kemi shkuar te Tyrbja, Sultan Murat, aty për të Tyrbës, pak ma nej, na kanë dalë te ai gazmestani që thotë, na kanë dalë policia, kordoni policisë apo dy on, kështu, krejt rrugën në zonë, tash puna mu ballafaqu punëtorët me polici, unë do kolegë i këmë thonë, hajde dalim për para punëtorëve, thash se mos për, tash kur shtyjen, ju dalim për para, për i thëmë që nalë nuk ka dalë, mirë për natë të shtim rapa, të e thyje atë kordonin e policisë, dhe kemi shkue, po shpejt, pandej kemi edhe disa shqiptarë, ka pas policë, u thyje kordonin, nuk kanë reagu, nuk kanë bëllun, e kanë shu kordonin, kanë me horë drejtë në halë të sporteve në Prishtinë, aty kanë mëjtë fjallë të sa punëtorë. Çka është folë atë punëtorë? Çfarë? Çka kanë folë? Është folë përgjithësi për këto degradimin, nuk lejojmë degradimin e kësaj pozitës të shqiptarëve, dojmë me qenë barabat me të gjithë popit tjerë, edhe s'ka ndërrim me kushtetuese qysh po ka Serbia, kur si lejojmë, s'kemi leju edhe qësë edhe janë demas, pse sërbëve për lejue gjitha të mitingje neve përna kritikoni edhe përna mënohni me na pengu e qësë A e keni tapu politikanë? Po, Kur keni rrinë Prishtinë, kone keni tapu? ka vërdazem vlasi aty, edhe mos gabosh edhe ka qusha, nuk e dhja ka vërdazem. A ju kujton ata që kanë folë? Çka ka folë? Së më kujtohet, nuk më kujtohet, mirë po e di që kanë qenë ata. Qysh u këthyjtë? Masanej jemi këthyje, se me autobusat në kanë orë për mas kom kanë shkuë, për autobusat kanë orë për mas nej i kanë aranzhu autobusat nuk këthyje për natë unë për veti me do kolegë, jemi kom me një kjerë të, e kemë posë kanë orë dhe kjerë të Trepçës, me një kjerë të Trepçës. Mendimi ju, çka keni arrit atë ditë, a ka pas ndaj sukses? Ai ka pas shumë sukses, se qaj marsh mandej e hapi rrugën për marshe 3 ditore. 3 ditë ka pas marshe të pandapreme. 3 ditë për gjitha anëve të Kosovës, gjitha
pej Dragashit, pej Gjakove, pej gjitha anëve të Kosovës kanë ardhur 3 ditë e 3 net kur pa da, derisa ma në fund i shpërndajten thoshe me dhunë Remzi Kolgjesi dulli, jo tha se ose në shpërndajnë ose shku më dytër me marum të tonë, ma në fund u shpërndajnë. Minatorët prap kanë vazhduar, disa kanë shkuar, prap gjithherë kanë shkuar. Në tënë ato bimet gati që e majtë në Prishtinë, mirë po kemi majtë nesër me 18-ën e kemi majtë edhe tu në hallë të sportën në Mitrovic, edhe prap në të bima, si mina në standardot. Qysh ka vazhdu tani, a ka pas presione? Mandej ka pas presione, mandej thirrëshin duhet gjithë ata organizatorë duhet me shtinë në burge, ku ta dione, dalë ka i Lazar Mojsovi, kam listën thëket të organizatorëve, të 92 vetë që janë përgjegjëse, ku ta dione, dhe derisa ma vonë u organizu greva, para se më organizu greva, ka pas një djeni shumë mirë, u diskutu për këtë qashtje, qysh ka më bu greva, duhet me hi, me nejt, me njerë, edhe me uju deri sa të realizojmë tonat, nuk ba me dalë, nuk ka qenë spontane, që sot dikush nuk ka qenë spontane. Kryesia e ka organizuar, qysh u bo? Me të thonë drejtën, ato e kanë organizuar në bashkëpunim me disa individ, aty bëm bashkëpunim edhe me drejtorat. Po, të kush gjatë dojnë, po, drejtorat, tonë një mikonë, në një farë mënyre e murë mesazhe ma herët që duhet me bëjsh mas. Po, edhe jam i bindu që po të mos ishin drejtorë, qyre punëtorë, sa do kudo, mundet pak me i friksue, me i dezorientue, mirë po të mos ishin ata mirë të lidhën me punëtorë, nuk është me qene e greve, asë është me posa djavën. Ekziston një organizator kryesor? U të thash organizator kryesor, ata tash ajen marrë vesh me dikën ma nalta jo, mirë po për neve kanë qenë Azizi Borhani. Për neve kanë qenë ata përvacë me punëtorë bashkë. Po, me punëtorë bashkë. Jo vetë që shmujt me, mirë po i kanë pas mikropunëtore. Avdi Uken, Jetësh Bajramin, ato se vedin i strefin, jënë disa tjerë që me emna që i di që ka qenë, Vesa thash, edhe i Bush ka qenë si drejtorë në atë kohë, se në veç faktikisht ajo nuk ka qenë spontane, po e organizume, edhe pikë. A mundeni tash me na spjegu që ato ditë që i nikon me ena? Çka ju kujtohet? Ato ditë, unë si drejtor i mirëmbajtjes, ma tepër kom pas për kujdesje, o dasht me organizue që me për kujdes. Rryma mos më nalë, ventilatori mos më nalë, se me nalë mos me pas ventilim, mos me pas ajer, ata s'ki mujt me nejtë ata asë një moment. Ascensori mos më nalë, ascensori me punu shtu pa kur farë, pa isit atë infrastrukturën e minierës me majtë në gjendit të regull. Më kujtuat fort mirë, me një hera qatë ditë, në ora 1, me 20 shkurt. Me 20 shkurt në ora 1 i bush Jonuz, drejtor teknik, ka qenë i minierës në atë kohë, unë ka thirë, tha Gjafer, tha minatorë, unë nalën, tha minierë, tha nuk po dalin, tha. Unë e dishëm në që, a u bovë hajle, për hajle kërët u krye punë, edhe kemi shkue, nuk ka vënu për shumë, një erë ka fry edhe një plep, është thyë nër shkollë trepqës atje, është thyë edhe në karat telave trymës, ka bu një lidhe shkurt, drejt me tonë dëshëm lanë me, thash, do me arë puna, do me në tryma, si moment më kujtojt, moment shumë trishtues për mu ka qenë, mirë po shumë shpejt e evitum atë problem edhe nuk ka pas probleme saj për këtë furnizimit me rrymë edhe vendelimit e këtë në tjerë, atë që jenë të nevojshme të jenë për një njerë, kemi shkue, kemi fillue,
është e vërtet që jenë organizuar gjoja se me i thonë del një kur, mirë po nuk i kemi thonë del një kur, po të që qërë ruën e vetën, ruën mos o damtoni shëndetin, mos e damtoni sa të muni. Ruën, ka pas dikur, qaq një vetë mohim ka qenë i marë, sa që njerëzit filluan osmujshën të në kohën të nejtë mrena, ma ndej qizmet, masën unë vetë di që qizmet dikur filluan kom më barë, së të në kohën 7-8 ditë, 8 net pajdas qizmet, këfucët, vonë kom varë, dash në fillim ata që ishin të smut, i që Mitrovic, në spital, një po në ndërkohë dikur, si duket edhe organizume edhe i shqenë, një po erdhë një shofer, tha të qaj, tha nuk mu i qaj atje, tha se shkova, tha nuk ma nalën, tha atë smutë, tha hajtë shko bonu të keq trajtuën. Atëherë kemi fillu e kemi bu një ambulant provizore atje në Stan Tërk, ambulant provizore, për atë e kemi kërkue, na i ka pru kryqi i Kosovës 300 shtretër, 300 edhe 600 që e batanije, i kemi sistemue në për ato lokalet që kanë qenë, që i kemi pasë në disponim atje, edhe një ekip e tonë e mjekve ka ardhë prej Prishtine në kryu me atëherë ka qenë minister i shëndetësisë Skënder Boshnjaku. Më kujtohet, Skënder Boshnjakun e ka thirrë Skënder Boshnjaku të Ministrisë të Serbisë. Tha, në vërtet, ata e kanë thirrë në Skënderin, çka është atje, çka ka nevojë me pru mjek. Nuk ishte puna me pru mjek, po me pru agent me shpërnda greven. Si tha, mjek nuk më vyjnë, tha, që na borna. Mjek kam bëllë, nuk du, jo, po eq asë një mjek mos ma dërgëni, tha, po qëm një borna, tha, qofë se keni borna, s'ka që u kërkush, asi, në ka orë një kamion borna prej kryqit kush Sloven, edhe ato të e pru, dikun të rashka, e kanë maltretuar, kur ka orë, dhe i shpon, që së mund përfaqësu si kryqit kush, dhe që shtranu qysh më kanë trajtu, sa keq më kanë trajtu, i Sloveni, mirë, po nuk kanë mujtë mjanot, se a i Slovenis nuk s'kanë gudzu bashkë. Porna sa ka pru për Slovenia, një kamion. Mandej kanë pru, ushqim mandej kanë fillu për gjitha unë, për Kosovës, sa kanë mujtë me pru, më kujtohet një, këtu i Mitrovicës, një farë Musa Berani, e pa pru ljopen dykun 500-600 kg, e lidhi për glendera, aty tha, që këto tha të prejnë, tha edhe që të një tyne zetare të të kenë ushqim. Edhe pse greva, e që ishin grevurie, po nuk ka qenë grevurie, se ju kemi qu mirë, ushqim. Ju kemi qu ushqim. Jo, ushqim, ku me diçka. Veç ditë, po qashtu, 2-3 ditë, nuk kanë mirë, po ma dhojnë të shi, ka fillu me. Ju kemi quë, ju kemi bajt. Ka pasë të tjilë që kanë qyrë me problematizu ato baje kjo grevori, mirë po u shku mirë. Shkon me nejtë aty ka dalë jashtë, shaki një bo? Unë kom dalë, nuk kom nejtë tonë kohën aty. Për asyë se tash të regova që organizimin e zi. Mirë po... Shka qenë atmosfera me nejtë? Atmosfera ka qenë shumë... Po sa herë kemi shku ata, i kemi zjetë atë të bumë. Atmosfera mjafteron. Kemi pas raste, për shumë kemi pas raste kur njerëzit qaq dëshpëruam, qaq ase, që është... Kom e shku me ranë pësore. Në mycët, nuk më tjetëri se ke, që se desë se ke varros në filan punishtë, në lëmë një me dhe, nuk du me dalë për jashtë. Tjetëri, nej, me të vërtet, i kapi një trishtim ka qenë. Mirë po, qështë do qofë ka qenë një krenari. Ka qenë një krenari se e ndishin, edhe ata një krenari se po bojnë diqka. Po bojnë diqka se ju qëshim gazetat me ledzua, ju qëshim informata, ju të regu që jeni të përkrohë për kretë botës, e për ushqim qështu. Për ushqim që më kujtohet edhe një rast kur
Do të Lipjanit erdhen, prun ndihma shumë, ndihma prun gjithçka, po mas mbrapa edhe dy kep, na tha se çto na i ka dhënë një plak, tha, që tha, s'kam tjetër çka më dhon, që të dy kep, tha, po do më dhon, tha, ja ka tash më dhon vetë. Me prun dy kep. Mandej një familje, burrë, grua, di që kanë pru 2 lira tarit. Do më dhon kontribut për grevista, për ta këto me qenë. Ka pas. Që shkanë komuniku minatorët me familjet e tëna? Ka pas komunikim? Nuk ka pas, veç që kanë orë dhejtë aty, me ditë qka janë, thuj, mirë jam, hajtë shko të shpija, qysh në shpi, hajtë mos në pëndoni, s'ka. Prej kujt ka pas vizita, kush ka ardhur? Vizita për gjithë, për krejtë Kosovës. Ka pas, mandej, që thash, ka qenë, më kujtojtë edhe rasti, si rasti veçantë, kur ka ardhur për shembull Azem Vllasi, njëjtën kohë me ata sindikatës të Serbisë. Mirë, po tash na dashke Azemin me qitë, ata i qitëm në një zyre atje, Azemin me ndo në tjetër zyre, na njëherë dhe të shkojnë ata, që mos takohen. Së shmeranësia është asështë, edhe mandej shkoj edhe Azemi ka po. Mandej kanë qenë për gjitha onëve, gjithë kush, shmallon, s'ke ditë, kush është ma... Kërkesa, gjitha kërkesat kanë qenë, 9 kërkesa kanë qenë minatorëve, njëna për tyne ka qenë Kombet e Bashkume, Jugoslavia nuk është gjendje me zgjidh problemin tonë, dojmë Kombet e Bashkume më marrë me qashtin tonë. Me intervenu edhe me caktue statusin tonë ku jemi na, jemi keq trajtuar në Jugosllavi. Kanë keni kërku me Edhe ka qenë kërkuj, një nga kërkesat ka qenë 3 dërheqje, me dhënë dërheqje Rahman Morina, Hisamettin Azemi edhe Ali Shukriu. Pse? Ata që të tretë janë vru në anën e Serbisë, Miloševićit, edhe kanë përkrahë me çdo kusht, më bon të rrinjë kushtetucë, me degraduar çdo gjë që ka qenë shqiptare. Janë bashkangjitë atë, e di, edhe kur ka qenë Rahman Morina nalt, Rahmani ka qenë nalt, erdhë, tha, shko, thonjë, nxjerrni punëtor për mijëve. Azizit tha, Rahman, tha, punëtor të të kërkue dorëheqjen tone. Jep dorëheqje, tha, e mos i merë në qafë, gjithë ta njerëz. Mos i lem me... Tha, jos nuk u zëj me dhëndër, nuk u zëj, që është bashkë më kujtojtë fort me njerë. Ka lyp me ju bashkangjitë? Ku? Jo, veç në drejtori, jos me shku në mirë, as kështë gudzëuar, as së kështë më pranuar. Kush ka qenë që ka shku poshtë me njerë, pe udhëheqëve? Pe udhëheqëve kanë shku, thash, kanë qenë Syria Popuci. Syria nuk ka dhonë kontribut vetën që duhet. Me thonë dhe ne kemi qmu shumë si profesor, po nuk e di pse o mundu me arsyetu ndryshimet kushtetuese. Na veç e di shumë më përpara, qa parasjes në ato që arsyetu në ato, ka qenë dhe disa tërë për së më kujtuat. Thash kë Azemi ka qenë jashtë, se nuk ishte në organe, nuk ishte në pushtetat, nuk ishte, se ma pare pa të në largue. Stipe Shuhare ju ka vizitu? Urda? Stipe Shuhare. Stipe Shuhare, ma ndej kanë orë të prej Jugoslavisë, ka orë Stipe Shuhare, ka orë një farë Radisha Gaqiqi, edhe një farë Juri Bajec. Kanë ardhë, jënë mundu me i binë minatorët me dalë, një nga mirë minatorët i kanë dhanë përgjegje shumë qartë edhe shumë asë, bile më kujtohet fort mirë kur dullë Stipe Shuhare tha, qka është tha qaj për një Mursel Haziri. Mursel Haziri ka qenë grevist edhe ka qenë i burgosën me këta grevistat ma vonë. Murseli tha,
kush po i bën tha mitingjet tha në Vojvodin, tha ka pëthojnë populli. Kush po i bën tha mitingjet tha në Malzi, tha pëthojnë populli. Tha, a na qka jemi? Ky vetë, zikëta me thonë, se për neve s'bën, e për ata bën. E kur duhet, tha, ky njeri, tha, aj, qa është, tha, qaj, aj filoni, tha, zëtar, tha, dëm, tha, është që aj është aty, tha, aj është duhet me konë këtu me neve. Dhe me këtë, nuk është aj për aty, se s'puna dhe me folë. S'vetëm, aj është dosh me konë, tha, këtu, tha, me neve, tha, bashkë. Ju e keni pasur dhe si kërkesë me ju vizitu Stipe Shuvari dhe Miloševića. Po, ka qenë kërkesë, jo për diçka, veç me ju kallëzue që kote keni se mo me neve nuk keni me qenë mirë për deri sot të tani me degraduar. Kote keni. Ata ka ardhë edhe kë Dizdarevici nuk ka ardhë në Trepës, ma vonë, po ka shkue drejt në Prishtinë ka shkue një grupë për 5 vetëve, ka bisedu me te, nuk ka pas pushtet Dizdarevici, kur fa pushteti s'ka pas, veç u emnu që ashtu, edhe s'ka mujt me bo kur gjo, ka qenë me te edhe një farë Graçanini, a i ka qenë ushtarak, ka qenë një ushtarak shumë i poshtër, i ullë. Aj mande, ka thonë, se da e gjimë zilli punëtor, me dhonë dërheqi. Kushti ka qenë për me dalë për minjere, duhet me dhonë dërheqi ata. A këto tjerat pika mu realizuë mandej, pasë dalën për minjere. A pa dhonë dërheqi, ata 3 nuk kanë me dalë për minjere. Graçanini tha po e mirë, tha, që se s'mujnë me dhonë ashtu, se qka me bon që nesër, tha, hjenë Sërbë, Leposaveq, që ashtu dhe ndodhi. Dhe ma thonë, e kem pregadit në tjetër në scenar, tash kanë mësu edhe ata. Mëndej, kur dolin prej minjere, Shuvari dhe ata, atëhere kërkëshin me organizua një konferencë jashtë në restoranet e kun, në mënyrë që edhe ishin atë mjetët informimit sërbis, në mënyrë që me e bon një inscenim që minatorët i nëzirëm, dolin. Mirë po nuk ka shku kërkush, për po se vetëm në udhëheqët organizativë që kemi qenë punës, nëse drejtora, shefa, ata, disë një 3-4 vetë, edhe aj me Azizin e me atë, që nuk mujtë kur farë efektit që pata nuk pata efekt, do më greva mbet vazhdej edhe më ato tje, ma vonë kur deri sa i kanë pru, ka dhonë dërheqje, i kanë pru dërheqjet, edhe atë ju kanë thonë, i dojmë, veç në shkrimin e kanë thonë që i bëjam dërheqje, i kanë thonë, jo, veç në shkrimin po shko e dojmë me më hyrë, me vule, me hyrë, shko në jep një komitet, bile s'po komiteti le të vërteton që ta njerëz kanë thonë që dërheqje. E kanë vëllos edhe kanë pu dërheqjen mirë, po ajo ka qenë krejt mashtrim, kur fa dërheqje, ma ndaj nuk u apliku, veç ka fillu reprezalit, mas greve, edhe tona ta punëtor, nga dalë njën nga një me persekutu, me kush ka qenë ma i vëzonshëm, kush ka qenë ma i aktiv, çdo njën e kanë, ashtu që, këtu do mund njën disa detale që e mënë. Masi që keni mrimi artikulu kërkesat e juja politike në përmjet grevës edhe në përmjet marshit, që kjo blokada 8 ditore e punës në Trepç, çfarë pasoja ekonomike ka pas një Jugosllavi? Blokada 8 ditore nuk ka pas një farë pasoja, ku me ditë qka, mirë po atë jove që e blokada mo në Trepç, pej asoj periude, mo punë nuk ka pas që duhet. Se prish, është marrë një iniciativë, është marrë një diçka që nuk
Kështu në këtë formë nuk lejojmë, pe neve s'ka me pas fitim kërkosh, edhe nuk ka mujt me pas fitim. Ma përpara ka pas efekte shumë mëdha Trepça ka qenë një gjigant ekonomik që ka majt bile numërohet në ndër industritë e para që në Jugosllavi. Mirë po, masanej nuk ka pas punë që duhet, gjë herë mandej mas grevës 8 ditore për çdo muaj, se ata kanë filluar persekutimet dikun 14 tonë, edhe Lazar Krasniqin edhe këtë 14 me gjithë udhëheqat minatorë, edhe Lazar Krasniqi edhe Azem Vllasi që kanë qenë bashkë me ata i shtinë në burg, tjerë dikun rreth 100 janë konë që janë njëk për vepër penale, edhe ata që aktiv në atë grevë, edhe ata i kanë shtinë në burg deri ka 3 muaj ditë, i kanë marrë, kurse këta i kanë akuzuar për vepër penale kundër revolucion, edhe i kanë ose me vitet tona me qenë dënuar. Nuk i kanë marrë gjithë për me një herë, më kujtohet fort mirë një far Veli Osmani, ka qenë Veli Osmani, një nga aktivistat më të zonshëm i grevës aty, ai thëjke kur më kanë marrë, më kanë shtinë në burg, sikur më bo dyja e jamja. Ditën e marshin, e lëshojshin në shtëpi me shkue, natën e marshin edhe majshin gjithë natën të torturue, e ditën e lëshin me shkue, nga una tjetër propaganda hapej, Veli Osmani i tratoj shokët. Kemi pas shumë kokqamje, shumë probleme me ju thonë njerëz, me ju fol njerëz, është dashur me organizue, mos një propaganda është të vepruar në gjitha anë, mos u lejojnë. E di kur ka përfundu greva, kur i keni pa minatorët, dhe më thonë, qëfar gjendje u konë, çka keni pa qatë ditë? Ajo ka qenë një gjendje shumë e rëndë, se gjithë të ka pas ardhur një mjek i Kroacisë, një Slobodan Lang. Ai ka qenë për krahas edhe ka ardhur prej Kroacisë, atë ditë ka qenë pjesëmarrës kur janë bën dalja e minatorëve, bile ai e ka pas dhënë idenë që me dalë natën, në 2 ora, me 28 shkurt, në 2 ora natës, dhe mund kanë dalë për minatorëve, o kryo dalja. Që mos me dalë pej terët me herën dritë, se mundet me ardhë dhe të verbimi syve. Po, javë që të në ka një fashë syve, edhe ishte drita jo qa që madhe, natë ishte ende, aje pa të dhonë atë farë që me i majtë një kohë, pak njerëzit mu klimatizu, ka dali mu adaptue. Dhe mandej u krya ajo, po mirë po ato ambulancët, ato provizore, aje me shtretër plot me njerëz, po me njëherë fillon hynë policia, hynë agentët, i tarashkatën, i kafeni qitën e njës. Mandej fillon ato ndjekit e gjithve, nëra të kanë jo. Disa i kanë shti ma herën burë, disa pak ma vonë, veç qëta 14 i kanë shti për me në burë, dhe mandej fillon edhe ndjekit tjera për kundërvajtje, marrë një në pyetje ma, gjithë me rënë, kush ka qenë aty pari, ashtu që... Juga ju kanë marrë pyetje? Mu më kanë marrë pyetje, me të drejtën, mu më kanë marrë pyetje, kanë përdorë edhe taktika. Mu më kanë marrë pyetje, më kanë thirrë, sa eja në tunel të parë, në ato hymje, vështëve porta, portenic. Pej shtanë në tunel të parë me ardhë, koqa një rrugë, mirë po ajo ishte edhe taktike tyne mas greves. Taktike tyne që me të pa njerëzit me kanë porrin, që je me ta, edhe me thonë qërë kë, kom thoni jo nuk ve, tha qka, ti po thua, me telefon, tha ti po thua, zhjen, thash, unë nuk ve, thash, hajde burë, thash, në tash me orë, thash, hajde këtu, thash, në zyre, në Trepç, thash, tu jam zyre, thash, hajde mërëm, zyre, thash, tash mërëm qëmë, thash, në sekretariat, në tash shqyrduar, thash, mirë po thash, atë në për rrugë, në për saka që nuk ve. Ka ardhë veti dyti, me një, është një farë gollubi, unë i zveçani që më thirë, ka ardhë me një tjetër, një farë
të Vojvodinës, edhe mandej kanë filluar. Dorën zemër, edhe ajo biseda edhe intervista, marrë janë pyetje në teren tem me e letish. Me e letish se me shkuet në për lugave që më dhe qysha se atë në teren tem pak ma letë. Çka ju kanë pyet për shembull? Po, kanë pyet kush, qëfar roli ke pas ti në të greva? Thash, në roli s'kemi nda, film s'kemi lujt. Thash, unë e di rolin tem s'ka e kom punës. E kom rolin e tem, thash me mojt në gjenë të rregull, macinat, ashensorin, ventilatorin, rrymen, pompat e ujt, në nxirruin, qëto sene, thash, ato detyre jemi, thash, s'ka kush që mundet me hika, i kom përshku në vend punës. Po tha ti, tha, ju ke dalë, tha, kordonit policisë për parën nga Zemestan, tha, ti e tha, edhe e ke shpërda kordonit e policisë, thash, mirë, thash, kë gollubi më ka njoft, thash, s'ja ka marrë menja, thash, ti thash, sigurisht më ke njoft, thash, ata marrë ke menja, thash, që qa ju më vetë, ata marrë ke menja, qëfar, sa zhvillum, kom me qenë unë që kom shti kordonin e policisë, tha, jo, tha, njeri, tha, kur është me masa, është shumë i fort, thash, ja, ato pralla janë, heqo aty në pralla. E që të sene. Mirë po, nuk, kam edhe një shtu detalj me thonë, gjatë asaj periude, pe që i murën të burgë, tonë kohën e bojsha një bund trepqës në shtu, që thësha, me marë bile paka shumë, mos me konftoft, që më ditin në burgës tani, më kish pas diktue një drejtërat tekniko, ku një vanë e gjati, më kish pas diktue, thash, që apë një bonë që to, thash, ja, po të me të kam dhejtë, thash, folë, thash, ma mërë me, thash, veç po presë kur ma në gjesin, thash, mas qafe, thash, edhe me shku, thash, bile në gjetë me konë, thash, edhe kur të më rejnë, thash, as ma deshin që të më bje, thash, më bje pak ma letë, që të